Bismillahirrahmanirrahim. Selam aleikum. Mi mbrëma në reflektimin e Ramazanit për tematikën e bezistenit, bërthamën e qarshive të dikurshme. Bezistenit ishin vërtet bërthamat më të rëndësishme tregtare të qendrave më të mëdha qytetare. Bezistent quhej pazari i rrethuar dhe i mbuluar, i cili kishte një numër të madh dyqanësh ku tregtoheshin të gjitha llojet e madhrave. Dhe kryesisht madhrat më me vlerë. Vet fjala bezisten, bez, pra beze, që vjen nga arabishtja, pëlhur, mëndafsh, dhe stan, nga persishtja, vendi ku tregtoheshin të pëlhura. Në tregat shqiptare, u ndërtuan disa bezistene, si në Shkup, Shkodër, Prizren, Berat, Prishtin, Elbasan, Mitrovic, nga njerëz të pasur dhe funksionarë të lartë. Ama, bezistenet e parë janë të lidhur ngushtësisht me Kapadoqarshën në Stamboll, e cila pjesa më e vjetër daton në 1453-shin, pra vetëm 2 vite nga marrja e qytetit nga Sultan Mehmet Fatiu, i cili ndërtoi fillimisht në Dru pazarin e parë. Më vonë në shekullin 16, në epokën e Sulimanit të Madhërisëm, pazari u zirua në mënyrë të konsiderueshme. U restaurua dhe u rindërtua disa herë, por pati dhe tërmetet e zjarre që doqën dhe i fundi ishte në 1954. Në qendër të Kapadoqarshë, ndodhet një hapësirë me harqe ose bezisteni, ku janë grumbulluar gjëra të vjetra, armë të vjetra, bijuteri, zbukurime, enë dhe sende argjenti. Dhe tani po nisim një udhtim në kohë me një muzikë turke dhe duke parë disa foto dhe tablo të vjetra të Kapadoqarshë dhe të Bezistenit në Stamboll dhe në disa qytete të tjera të Turqisë. Gurbetler bir ki, muslatler bir ki,
Më është emocionuar se ti shohësh këto foto dhe bezistenave, se sa të ngjashëm janë me njëri tjetrin, dhe sa struktura madhështore ka. Po të kthehemi pak ndoshta dy foto më para, tek bezisteni i Shkupit. Do të shohim. Po, faleminderit, shumë mirë. Do të shohim që atë që kam vizituar qarshinë e Shkupit, e din që bezisteni ndodhet në qendër të qarshisë. Dhe ka qenë qendra nevralgjike e gjithë qytetit. Ndërtesa originale përmendet që në 1469 dhe ishte porositur nga Gazi Ishak Beu, guvernatori i Shkupit dhe ndërtuesi i xhamisë Allahxha në Shkup. Bezisteni u shkatrua disa herë nga zjarri dhe kryesisht nga zjarri i shekut 17, por Evlia Çelebiu e përmend si një ndërtesë me 6 kupola dhe 4 hyrje nga secila anë. Rënojat e saj janë ende të dukshme deri në fund të shekullit 19, para ndërtimit të bezistenit aktual në fotën që shihni në 1900. Por monumenti për fat keq u dëmtua përsëri nga tërmeti i vitit 1963 dhe restaurimet u bën në 64 në 65 dhe nxorën disa elemente të bezistenit të dikurshëm. Prandaj dhe bezisteni aktual është shumë i ndryshëm nga originali, për shembull, rishtat e tij nuk janë të mbyllur. Dyrët anësore mbeten, megjithatë si rreshtimi i dyqaneve të vogla përgjatë mureve të jashtme. Si dhe fakti që nuk ka mbulesë, kjo e ndallon nga bezistenet e vjetër. Aktualisht nuk është më treg, por ka një numër të madh dyqanesh, galerive dhe dhomave të çajit. Mund të vazhdojmë. Kjo është pjesë e kriptogramit osmanisht në një katër portat e hyrjes së bezistenit, ku flet për bamirësinë e Haxhi Hysen Osmanit dhe vakufin e ti në vitin hijgjretit 1319. Në foton që vion, do të shojnë bezistenin e Shkodrës, i cili ishte një trek gjithashtu që shërbente për madrat e çmuara, pëlhurat, argentarin, armët, gurve të çmuar, florive dhe gjevahireve. Bezisteni ishte i fortifikuar, i siguruar me portat të mëdha, të rënda, dhe ruaj natën nga njërës të armatosur. Bezistenin e Shkodrës u ndërtua në 1807 nga viziri i Shkodrës Ibrahim Pash Bushatliu, duke imituar bezistenin e Stambollit. Ai ka pasur rreth 40 dyqane, jo akoma në Shkodër, 40 dyqane, 2 katshe, dhe për fat keq u prish në vitin 1945. Këtu është një pamje shumë interesante nga qesmja përpara bezistenit të Elbasanit. Ustaj Jusuf Mizyri përmend në një ilahi, thot dola në piacën e bezistenit, ose bezistanit, e pash rrugën e Magjaris, pra rruga e atyre që vinin nga Magjar, Hungaria. As vyshket lulli Elbasanit, smehet sofra e bujaris. Sheshi bezistenit në Elbasan zinte të gjithë hapsirën për rreth rapit, dhe ishte me të vërtet një kombinim rrugicash dhe dyqanesh të shumta, të ngushta dhe të ngjeshura njëra pas tjetrit, ku tregtorët çdo lloj malli vendos apo dhe i huajnë. Në perëndim të bezistenit ishte xhamia e pazarit dhe tyrbja e zyrie fendiut. Sheshi e bezistenit mbyllë në perëndim me hamamin e qarshisë, i cili ekziston edhe sot. Në qendër të sheshit të bezistenit ndodhet edhe sot një dyshmi e vjetër që mund ta shohim në foto. Shatërvani rrethor, ndërtuar me pllaka guri, që mbushen me ujë nga një çurg vendosur në një kolon të rumbullakut guri, ku njerëzia, pasi freskoheshin me ujin e ftohtë, shlodheshin në hijen e rapit të bezistenit. Kemi edhe bezistene në qytete të tjera, më pak të njohura, i mora Kastilet si shembull, në Shtip në lindje të Maqedonisë, ekziston një bezisten i shekullit të 16. Sot ai është një galeri arti. Gjatë kohës të luftës austriake-turke, austriakët
i vun flakën bezistenit dhe e shndëruan dhe në një burg. Sot është një ndër të vetmit bezistene që mbijetojnë në Maqedoni. Gjithashtu, bezistenet të themi pak më në një formë moderne, po duke ruar këtë traditën, është ai i Bursës, nga ku kanë ardhur dhe shumë nga ku ka kaluar rruga e Mëndafshit. Për të ardhur në Ballkan nga Bursa, Edirne dhe pastaj në Shkup. Mbas Shkupit Prishtinë dhe mbas pozicionit të pazarit i ri deri në Sarajevo. Pra, me që të folim për Sarajevo, do të flasim diçka për Bezistenin e Rustem Pashës në Sarajevo, i cili u ndërtua në vitin 1551 nga Sadrazemi, ose nga kryeministri, kryeviziri i Perandorisë Osmane, me origjinë bosnjake, Rustem Pasha. Ai e vendosi Bezistenin në qendër të qarshisë, bashkëqarshia, dhe që në fillim, ai u bë vend ku shiteshin artikujt e Mëndafshit që vini nga Bursa. Prandaj dhe ky Bezisten quhet Bezisteni i Bursës. Ndërtesa e Bezistenit është në një formë, ja këtu duket mirë në këtë foto, drejtkëndshe, një katëshe, ka vetëm një derë hyrëse të mbrojtur dhe ka 6 kupola. Sot, Bezisteni, Rustem Pashës, është një aneks i Muzeut Kombëtar Boshnjak, i cili u dëmtua rënë gjatë rrethimit të Sarajevës. Bezisteni i fundit për prezantimin sonte është Bezisteni i Gazi Hushef Beut, i cili është pjesë e kompleksit të xhamisë së Gazi Hushef Beut, tyrbes së tij, teqës së dikurshme, e cila nuk gjendet më, e tarikatit Halveti, dhe medrese së famshme të Gazi Hushef Beut, e cila ndodhet përballë. Dhe një foto e fundit e Bezistenit të Gazi Hushef Beut në Sarajevo, i cili është një vend shumë i animuar, ku ka shumë dyqane, dhe është kënaqësi që ky Bezisten ka mbijetuar. Ky është prezantimi. Ju falenderoj për ndjekjen, dhe në qoftë se mund të keni ndonjë pyetje, ju lutem mund të hapni mikrofonin dhe me kënaqësi do të mundohem të përgjigjem. Majë sa dim dhe majë sa kemi mundësi. Tu në Francë kemi një shprehje kur themi kur nuk ka pyetje, është pyetje e mirë. Pas question, bon question. Do të thotë që besoj gjithçka është e qartë, pak të më shpresoj. Edhe ndoshta ju ka dhënë dhe kërshëri dëshirë për t'i njohur dhe më mirë këto bezistene, mbi gjitha për t'i ruajtur, sepse është një traditë e arzakonshme që duhet ruajtur, sepse një pjesë e tyre për fat keq u prishën Bezisteni Elbasanit, që treguam në fotën shpar, ndoshta mund ta shohim prapë, është prishur, nuk ekziston më. Bezisteni i Gjirokastrës gjithashtu, në qarshinë e Gjirokastrës është prishur, vetë pazari i Tiranës, i cili ishte pjesë përbërëse e qendrës së vjetër të qytetit të Tiranës, kishte edhe pazari i Tiranës atë pjesën e mbyllur, që mbyllej me dyer çdo natë mbas akshamit, dhe ruaj biles dhe meroje, siç ruheshin edhe në Shkodër, siç e përmendëm. Në gjitha këto pjesë të pazarëve të dikushme, të qarshive, Bezisteni ishte pjesa nyja nevralgjike, ishte tamam vendi më i çmuar ku ruheshin dhe ku shiteshin gjërat më me vlerë të pazarit. Gjithashtu është interesante në Prizren ka pasur një Bezisten shumë të rëndësishëm, i cili ka qenë në zgjatimin e xhamisë Arasta, ku sot ndodhet vetëm minareja e xhamisë, sepse xhamia është prishur për fatkeq në vitet 60-67 nga regjimi Titos për të ndërtuar një zonë të themi më moderne. Bezisteni shkonte nga pazari Arastës, vazhdonte tek ura e vogël dhe lidhet me xhamin kërësore të Prizrenit, xhamin e Sinan Pashës. Gjithashtu si që përmendëm, Bezistene kanë qëndër në qytetet tjera shqiptare. Gjithmonë aty ku ka pasur një qarshi, ka pasur një Bezisten, automatikisht.
sepse lindë nevoja për të ruajtur gjërat më të vlerë dhe shpesh bezisteni ishte edhe, si më thon, kryqëzimi i qarshisë, aty ku puqeshin rrugët kryesore. Sigurisht modeli është modeli Osman dhe bezisteni është tipik pazar Osman, a, që gjendet kryesisht në Anadolu dhe në Rumeli. Edhe pse në pazaret të themi në botën persiane ka dhe atje pjesë të mbyllura, patjetër, nuk e kanë karakteristikat e bezistenit Osman, edhe pse të ngjajnë shumë. Në kohën moderne, a mundu me thonë që janë qendra tregtare bezistenit? Po, kjo është pyetje me shumë vlerë, faleminderit që e bëtë pyetjen. Për mendimin tim është gabim për ne, më thënë, që ta përdorim fjallin qendër tregtare, sepse në të vërtet ai është transformuar në një qendër tregtare, sigurisht. Por Bezisteni në jetin ose qëllimin nuk e ka thjesht tregtia. Bezisteni ka qenë një farë muzeu i kohës, ku përveç se njerëzit që kishin mundësi blenin, sepse sigurisht shikët ishin madhra më të shtrenjtë, ka qenë dhe një lloj vitrine të themi artit tradicional, artit islam të mirëfill. Aty shiteshin mëndafshët e famshme që vinin nga Orienti, farë rrugës të mëndafshëm, të cilat njerëzit kur nuk kishin pasur mundësinë ti kishin më parë ose ti kishin parë më parë. Bizhë dhe artizanati lokal u inspirua dhe pati si qëllim, si më thëmë, themi artizanatin më të ndritur që vinin nga Orienti. Aty vinin gjevahirët e famshëm që vinin nga Persia, gurat që shërbenin për unaza. Ato i shërbyrën shumë dhe farktarëve dhe argjentarëve vendas, sepse i dhanë modelet e artit tradicional të islamit që vjen gjithmonë nga lindja, gjithmonë nga perëndimi në Zanafil. Pra ato kanë qenë vende ku përveç shitjes dhe blerjes, ekspozoi ajka e artit të kulturës dhe qytetërimit islam. Dhe duke qenë se çdo gjë ka ndryshuar dhe bota ku ne jetojmë është ndryshe nga bota ku kanë jetuar të parët tanë, themi deri para një shekulli, sigurisht dhe që për fat keq ato që kanë bjetuar sot, ose si ai i shkupit, bezistinin shkupit janë kthyer në një vend me disa çajtore, domethënë, ose mund të jenë kthyer në qendra të themi tregtare. Nga njëherë përdoren ato emrat e huaj që s'po i përmend. Por rëndësishme është që besoj, faleminderit edhe një herë për pyetjen, sepse çdo gjë ka një emër dhe çdo gjë ka një mënyrë të saktë për të përshkruar. Dhe fjala, domethënë, vetë fakti që fjala arabe bez, si më thon, e gjenë si motën e saj persiane stan dhe kryo një emër shumë të veçantë që shumë njerëz asë nuk e njofën fare si emër, sigurisht, për fatë kesh. Kjo është një pjesë e trashëgimisë, të themi, të shkuar e stan dhe duhet ruajtur si që ruajt në shumë vendet botës e shkuara dhe të pak në përëndim ku jetojnë i kushten shumë herë më të e për vlerë ruajtës të trashëgimisë sepse ne selsani në Balkan për fatë kesh. So kam lexu për gjuhën, edhe për gjuhën për gjithësi, sidomos gjuhën turke, gjuhën persiane. E di që shumë kanë ndiku tregtia ose pazari që më u bë si të njëjta bashkë, ose më u huazu fjalët. Për shembull në Turqi ishte e dim që ka shumë fjalë prej persishtës. Pra, kjo kërës që si me në Miami, ose si kundër dhe i kësaj teme, që nështë au kanë edhe një mirë për gjuhën. Tregtia është mënyra falësës cilës, vetë profeti Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, u bë ai që ne e njohim. Pra, ai shpesh muslimanët e harojmë të gjë, ne e harojmë të gjë që ai ishte tregtar mbi gjitha në zanat. Dhe fal eksperiencës së tij, ai ka shëtitur hapësira shumë të mëdha për kohën, sepse rrugët për kohën kanë qenë shumë të vështira dhe shumë të gjata, sidomos në atë zonë që dhe sot e kësaj ditë është zonë shumë e nxehtë. Që në shekun e parë të Islamit, qytetërimi islam solli në pjesë të tjera të botës një numër të madh elementësh
qytetërimor. Këto u transportuar nëpërmjet karavaneve me deve të famshme arabe, të cilat kanë ardhur deri në Europë, pra deri në zemrën e Ballkanit, në hanet e dikushme, në karavanserajt, po t'i vjen re, për shumë ai shkupit ka pallë çarshë, e ka portën goxha të madhe dhe sot i sa ditë shuajtur porta e vjetër. Kjo tregonte që aty hynin devet me gjithë madhën që transportonin nga Orienti, pushonin, të themi ulltarë ose tregtarë që i sillnin, shkonin në hamam i cili ishte jo shumë larg, për cilën folën brëm, pastaj shkonin kryenin namazet në xhami dhe i tregtonin në pazar dhe madhrat më me vlerë shiteshin në Bezisten. Pra, kështu ka ardhur dhe Islami si fe, po kështu ka ardhur dhe qytetërimi Islam si qytetërim. Nga Arabia, duke kaluar në botën persiane, në botën turke, në Anadolë dhe deri tek ne në Ballkan ose në Rumeli. Gjua ose termat gjusor ruajnë një kulturë dhe një memorie popullore shumë të vjetër, dhe ajo neve na jep një identitet shumë të veçantë në krahasim me popujt e tjerë të Europës, të cilët nuk e kanë pasur këtë kontakt ose jo në atë formë, në atë sasi si ne. Por jo vetëm kaq, gjua dhe termat oriental neve na afrojnë edhe me popujt e zanafilës së këtyre termave, pra me popujt e Orientit, kryesisht me popujt arab, persian dhe turq. Shqipëria, siç e thotë profesor Eçerim Çabej, ka qenë dhe është udhë kryç midis lindjes dhe perëndimit. Njoja e leksikologjisë, e terminologjisë, qoftë të tregtisë, qoftë të kulinarisë, qoftë të muzikës tradicionale, qoftë anës aspekti social, juridik, fetar, shoqëror, me origjinë nga Orienti, neve si shqiptarë na ndihmon që të njohim më mirë vetveten, të njohim më mirë identitetin tonë, të shkuarën tonë dhe të tashmen tonë. Kjo është pak a shumë reflektimi për pyetjen. Faleminderit. Në qofë se keni pyetje të tjera mund t'i bëni, dhe në qofë se do presim dhe pak, dhe në qofë se nuk ka, po e mbyllim prezantimin e sotshëm. Nuk kam një pyetje shumë të shkurtër. Do me thënë, ishte pjesë e pazarit, një pjesë e veçantë ku shiteshin gjërat më të shtrenjta ose më me vlerë? Po, okay. Ka qështë. Po, do me thënë, si që thashtë në fillim, Bezisteni është pjesë e pazarit, është pjesë e pandashme e qarshisë. Në të vërtet, dy fjalë përdoren dhe në gjuhën turke, po dhe në gjuhët balkanike, shqiptare dhe bosnjake, qarshi ose qarshë dhe pazar ose bazar. Në të vërtet, qarshia është një zjatim i pazarit, sepse në qarshi nuk gjendet vetëm aspekti komercial, shitje dhe blerje i pazarit, por gjendet dhe objektet sociale, si qenë hamamet, si qenë hanet, gjendet objektet e kultit, si qenë xhami, teqe, gjendet medreset, me tepet. Nga njërë ka dhe shadrivane, mund këtë dhe ura. Pra, qarshia është, si me thonë, kompleks i mirë fillë. Kompleks i mirë fillë, qytetërimor islam, dhe dy qarshit kërësore, basa saj të sigurisht të Stambolit, janë qarshia e Shkupit dhe qarshia e saj e Rajevos. Mjafton të humbush pak kohë dhe të fitosh kohë duke humbur kohë, duke endur në rrugët e qarshisë së Shkupit dhe Sarajevës, dhe lexon librin e historisë më të mirë për të kaluar anton të kohës osmane. Aty e kupton që popujt e ndryshëm, të feve të ndryshme, të gjuhëve të ndryshme, siç është rasti në Shkup po dhe në Sarajevo, gjithmonë kanë jetuar me njëri tjetrin. Kanë bërë tregti, kanë jetuar në kuptimin qytetërimor, pra qytetërimi i tyre ka qenë pjesë e disa bot kuptimeve, disa mileteve fetare, gjë që nuk ka qenë e mundur në Europë dhe është e mundur vetëm në kohët moderne dhe me shumë ushqyesi. Bezisteni është zemra e qarshisë, pjesë e pazarit sigurisht, pra pjesë e tregtisë të qarshisë, ku jo vetëm ruheshin dhe shiteshin madhrat më me vlerë, por ruhej, si më thënë, simbolikisht zemra e gjithë
pazarit. Pra, në qovë se iqet Bezistani nga pazari, atëherë pazari ngele pazemër. Dhe në qovë se pazari iqet qarshis, atëherë edhe qarshia ngele pazemër. Dhe në qovë se qarshia iqet qytetit, atëherë edhe qyteti ngele pazemër. Dhe në qovë se qyteti iqet qytetrimit, medinjetit, atëherë edhe qytetrimi nuk ka më peshë. Dajdi Jusuf Mëzyri në një la i thot, Elbasani është Medina jo. Duke par Medina si qytet, qytetrimor. Jo vëtëm si qytet fetar. Unë kisha pytur, pa kisha ndërhy nëse pan zotrije Enris. Pa tjene. Ashtë, mos, ndoshta ju nga Shqipria ashtu e theksoni, Bezistan. Po na edhe në Sarajevë kur kam qenë Bezistan, i thoshin atje, edhe këtu të na në Kosovë i thënë Bezistan. Unë besoj se rjedh nga Bez është pëlhura, si që thate edhe ju në fillim, si që theksu, e stan i bjerë si një story, si një magazin, si një vend, ku ruhet pëlhura, pasi që pëlhura ka qenë, sa e di në atë kohë, pëlhura ka qenë, një prej komponentave kryesore për me kriju qoftë perde, qoftë veshmbatje, etjera. E ndoshta mos jam gabim, a më duhet jetë Bezistan apo Bezistan? Jo, nuk jeni gabim, është thjesht çështje dialekti, siç e thatë dhe ju, ama përveç termit Bezistan ose shqiptimit Bezistan, ka dhe shumë të tjerë, të përdorë qoftë në gjuhën turke, qoftë në dialektet e ndryshme të Ballkanit. Bedestan, Bedesten, pra janë shumë, domethënë. Të gjitha përfshin atë që thatë dhe ju, që e përmend më shpar, pra vendi ku shiteshin pëlhura. Por në të vërtetë, siç e dini dhe ju, një term gjuhësor ose një term lingvistik mund të shërbejë për një realitet që e tejkalon termin. Në realitet, në Bezistan janë shitur jo vetëm pëlhurat, por janë shqitur, si që thamë në shpar, objektit të ndryshme në vlerë. Arm, argjen, gjevahir, shumë objekte. Ju falenderoj. Falenderit, unë ju falenderoj ju. Maybe, selam aleikum Pinar, she is from Turkey. Oh, nasa sinë. She came here. Sizler nasılsınız? Hangi yerden Türkiye'de? Ankara. Ankara, maşallah güzel. Ne okuyorsun ya? Siyaset bilimi. Wow, çok güzel. İnşallah bir ambasador olursun bizim Kosova'da, buyurun. Türkiye'nin ambasadori olursun. İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim. Thank you very much for being here. Türkçeniz çok güzel. Maybe you don't understand all, but I'll be interesting, and I think everybody here, if you can tell us something about the Turkish tradition of Bezistan, maybe in Ankara or in Istanbul, what you know about that, and how you perceive it today in, let's say, present day. Yes. Yeah, first of all, thanks for the amazing presentation. Yeah, because of the language obstacle, I couldn't understand Albanian, Albanian part, but I enjoyed all pictures. They were so valuable. And also, I think that not only the structure and architecture, also the spirit and also ethics of trade were different as well compared to today's trade and shopping malls as well. So thank you so much for sharing this. Yeah, as I said before, you are giving your zekah of your ilm, and it is so valuable, I think. Thank you so much for sharing. Thank you, it's very kind of you. I'll just finish in English in order that anyone can understand. Thank you, Pinar. You mentioned a very, very important topic that I forgot, actually, I had mentioned before, the ethic of the selling. In the traditional Islamic world, the ethic is much more important than the aesthetic.
Because even you buy a very, very important clothes, the more you never forget would be the way the person who sell it than the cloth. Because in traditional wearing and traditional clothes and traditional mark, trademark, there is the ethic of to have the right price and also to transmit it from generation to generation. Sometimes it can be more expensive than to buy Chinese stuff, but the value, it's a heritage from the mother to the daughter, from the father to the child. And that's why, as Muslim, we never have to forget our emanet that our families give to us in order to be in this zakat of also trading. You know, sometimes, for example, in traditional church of Osmanlu heritage in Rumelia and in Anatolia, when you start the first day, you start with Bismillah, you open the shop, that normally the first client, you give for free in order to have a bereket. This is something that is still used in our traditional bazaar. Other thing very important, speaking about ethics, is that often you have two shops who are selling the same thing, quite the same clothes. They are just in front. Maybe the same, I don't know, hijab, or they say woman wearing. And most of the day, not in Ramadan, of course, they give cafe to each other shop in order that mushteri who are coming feel comfortable in both of them. And actually, in Balkanic, let's say, tradition that comes from, of course, for Turkey, this tradition, they say that the best cafe, Turkish cafe, it was not in the kafehane, but it was also in this shop, kind of shop, because for the mushteri, for the client, the cafe was free. It was not, you know, paid cafe, it was given with heart. And you know, everywhere in Kapalı Çarşı, Istanbul, but also in other bazaars, in Uşkup, in Sarajevo, you have small child who is going to take coffee and tea to everybody. So all these traditions who are from generosity, who are from ethic, who are from being a man, being a human being, are in the heart of our tradition. These are prophetic traditions that were emanate from the prophets. And this is why, in this point of view, in the Bezistan, you have the heart, the most valuable place to keep these traditions alive. The one who understands that is in every time, in his time. He's neither in the past nor in the future, but he lives in the present. Because even if the form can change, Bezistan changed, of course, from the old picture, the structure, as you said, architecturally can change, but the inner, the inside, it's still the same. You can be, let's say, more modern or modern time in outside, but you have to be traditional with ethic and with generosity inside. This is the most important. If you have both traditional, outside, inside, it's even better. So thank you very much for this moment. Wish you a very blessed night of evening of Ramadan. Alo Kabul iftar for everybody, and see you in the next presentation. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.